Islamit që ti e ke mohu xhenetin. Ai ka thënë keç kuptim, unë nuk e kam mohu xhenetin edhe xhenamin. Por sa ka xheneti dhe xhenami kët botë janë xheneti dhe xhenami shpirtënor. Xheneti ku ishte Adami, unë e kam interpretuar dhe ju, nuk jam i vetmi që e kam bën një interpretim tillë, ka disa doktrina islame gjatë historisë mm. që e kanë bën, e kanë dhënë një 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 koment tillë që xheneti në të cilin ishte Adami është ana e tij shpirtënore, edhe knasija shpirtnore. Ky është të gjeneti i vërtet të sinin e zbulej Adami. Adami, no. Adami, ose Adami, mm. njëti person është, ose njëri ju i par intelektual që zoti ja friu frime në ti të shajt, edhe e kuptaj botën, e kuptaj realitetin, nisi me mendua për egzistencen, për hiqin, për qenjen, Ky pra ishte njeri intelektual që Zoti pas taj ja e obligoj me disa urnesa dhe ndalej për disa ndalesave. Gjendetit se si në nëzbëlej kjo Adam, Me ishte gjeneti shpirtënore, sepse parajsa të materiale gjithmoni kanë pasë përrendarët edhe mretënit edhe sultanat të zulumqarë. Faraon. Pra faraoni ka pasë të atë materiale, mirë materiale për Zotin nuk qenë pesh. Ashtë ta ne kërrahe i mushkonjes, shkush ka armë disa gojidhane që i atribuonë Profetit Muhammed. Pra, pra parajsa që ashtë në këtë botë që na duhet me kushturënësi para se me shkumë botën tjetër, ashtë ta gjojmë për natësinë shpirtënore. Kjo është paroj sa që e zbuloj Adimi A.S. dhe ja, ja ula amanet pasar zëti që të mose mm -hmm. të rrugën e babojt të tyne. Mm -hmm. Kjo është aje që